çadrat do të jenë tashmë streha për rreth 230 banor të fshatit Floq, Vidov dhe Qafzes në Korç, të cilët u prekën nga tërmeti së shtunës me magnitud 5.3 ball të shkallës Richter. Ata e kanë kaluar natën mes frikës dhe pasigurisë, teksa lëkundjet sismike janë ndjerë edhe gjatë natës. Të shqetësuar për çfarë humbën në Rënoja, banorët i tremb më shumë e nesërmja. Ata nuk e dinë sa kohë do të duhet të jetojnë në çadra, ndërsa kërkojnë nga autoritetet rindërtimin e banesave në një kohë sa më të shpejt. Presim të tjera nga shteti. Shtetit i kërkojmë si fshat të na ndërtojnë ose të na jap një të vinë të shikojnë punën si është. Ora ishte 6:30, ora e mëngjezit, ne ngrihemi se fshatarë, ngrihemi, kishim punë, kur filloi ajo sa ishin veshur mirë, kshu vinte. Shtëpia u plasarit në memure i pari qëra. Dolëm të gjithë jashtë, filloi tërmeti i dytë. A ka të plagosë në familjen të e? Ka. Djalën e kam. Ira në muret në kokë, kshu. Ira në supet, në... Po, e morën origjinë të shpunë në Korçë, mirështë. Plotësisht e dëmtuar është, është katrua fare. Jemi shumë të rezikuar se nuk gudë. Jo, nuk këndjemi. Për balë këture kushteve, nën kretarja e këshillit bashkiak të Korçës, kërkon shpalje në gjendjes e jash zakonçme dhe reagim të autoriteteve shtetërore për të ardhur në ndim familjeve të prekura. Unë i bëjthirje sot qeveris që të marë masa për të qelur fondin e emergjensave dhe të shpalë me njerë gjendje në jash të zakonçme. Banorët nuk mund të jetojnë në këto kushte, qadra është një zgjidhje momentit, por jo, këta ka nevoj për të sistemuar pranë shtëpive të tyre. Dhe me njerë qeveria duhet marë masa, qoftë edhe pushteti lokal, në mënyrë që këta të mos... Dita e nesërme të mos i gjejnë në çadra, por në ambiente dhe në kushte më të përshtatshme. Situatë vështirë po kalojnë edhe banorët e fshatit Qafzes në Kolonjë, ku mbi 70 shtëpi rezultojnë të dëmtuara, gjysma prej të cilave janë të pabanueshme. Sipas njoftimit zyrtar të emergjencave civile, pas tërmeteve të djeshme, janë evidentuar 184 banesa të dëmtuara, si dhe 8 gabina elektrike, 7 prej të cilave janë riparuar. Gjithashtu sipas emergjencave në Floq funksionon shërbimi shëndetësor 24 orë, ndërsa banorët e prekur nga tërmetet janë furnizuar me ushqime dhe ujë.